Përshëndetje, në këtë video do të mësojmë për modifikimin e formave. Pa marrë këtu katroren edhe po e krijoj me CTRL, do të thonë në mënyrë proporcionale. Shikoni, është i krijuar ky katrori. Nëse klikoj këtu, më shfaqen këtu pikselat e vogël, do të thonë këtu katrorat e vogël. Edhe muj me ngre knena për shemb. Po kthena CTRL Z kthena mbrapa. Muj vetëm këtë drejtë, varësisht prej rastit. Muj me shku dhe kështu me rrit. Edhe shikoni kjo rritet në mënyrë proporcionale. Por nëse klikoj me shift edhe këtu, shikoni unë po e ngrej knena, po njëjtën kohë po rritet proporcionalisht edhe knena. Shikoni. Do thonë duke mbajtur shiftin shtypur. Kthena mbrapa. Njëjtë vlen edhe për këtu. Po klikoj shiftin edhe shikoni, unë po e ngrej të poshtë këtë njëjtën kohë rritet qatë sa e ngrejën të poshtë rritet edhe të naltë. Po kthej mbrapa me CTRL Z. Por nëse klikoj shiftin edhe shkoj këtu në kant, shikoni kjo rritet në mënyrë proporcionale prej qendrës. Shikoni. Me shift kursori ndryshon formën edhe kjo rritet në mënyrë proporcionale. Këtu do të thonë është qendra. Nëse klikoj këtu edhe klikoj edhe një herë, do të thonë klikoj këto edhe më shfaqet qëre këtu ikonat tjera, edhe nëse shkoj këtu, kjo rrotullohet, shikone, kthena CTRL Z. Ndërsa, se klikoj këtu për shembull 45, kjo rrotullohet 45 shkallë. Kthena mbrapa. Po kjo po rrotullohet brenda kësaj pikës këtu. Nëse ndroj këtë, për shembull këtu, lëvizje, tani qendra e këtij objekti nuk ka këtu, po është këtu. Shikone. Tani objekti rrotullohet rreth kësaj pikës. Nëse vendosi këtu, kjo rrotullohet brenda kësaj. Kthejna mbrapa, CTRL Z. Nëse klikoj këtë, edhe klikoj CTRL edhe Shift, shikone, kjo rrit gjys hapësirë e knena, gjys hapësirë e knena, do të thonë e dyvishon sa ke hapësira kësajna, po e shton gjys ka kjo pjesa, gjys ka kjo pjesa. Po kthena mbrapa. Ndërsa nëse bëj CTRL ALT, shikone kjo dyfishon. Ke deri këtu, ta është hapësirën e njëjtë sa ke, e shton knena. Po kthena mbrapa CTRL Z. Shikone për pjesën e majt. CTRL ALT edhe po e ngrej kështu. Shikone kjo si ishte e dyfishoj. Ndërsa me CTRL dhe me Shift e rrit gjys knena, gjys knena.